Mirë se ardhët në edicionin e ri të fisit të faunës. Në këtë edicion do të kemi një laramëni të madhe të kofshëve. Do të fillojmë nga zvaranikët, do të vazhdojmë me disa këshilla për peshkim edhe një befasi në fund. Në fillim të këtij edicioni do të njoftoni me një qun shumë simpatik me emrin Doshi edhe një uri të mëdha të tine për zvaranikët. Doshi tani do të na prezantojë me dy miq të tij shumë interesant. Se erë të fisi faunës edhe si që pa lemruam në Gastulia janë dy mësafirë shumë interesant që janë të kju këtu në Pet Shop në Prishtinë të Miloti. Cilin do të prezentojë maspari? Faktikisht maspari dojna me prezentu Leopard Gecko. Okej, hajde. Bëgjë. Mirë. O, da tash na spjego Leopard Gecko. Leopard Gecko. Kjo është Leopard Gecko, e ka prej ardhjen prej Saharës. Faktikisht është zvaranik i natës, do më thonë aktivëve vetëm gjatë natës, gjatë ditës, shumicën e kohës flen, edhe pësa tu canë shumë, shumicën e kohës flenës flen. Halos që ka bu një vjetë, se ka festu halë ditë lindjen e parë, është baby Leopard Gecko, po halë gati o më bu adult. Kjo rritët edhe pak, faktikisht 25-35 cm rritët, jetën 12 vjetë, në kushtet terrariumit, në natyrë varian jetesa. A është i rrezikshëm se më majtë në shpi, do më dhe? Jo, kjo preferohet, faktikisht kjo preferohet shumë për njerëz cilët dojnë me fillu me majtë zvaranik, shumë preferohet se i ka kushtet shumë dvolitshme, ose që më thonë i ka shumë pak kushtet lyp temperaturën, që ato e ka, temperaturën e ka gjatë ditës 25-28 gradë, kurse gjatë natës që varian dikun pej 16-18 gradë, eventualisht 20. E lyp një guri ku më mshef, ose qka dë, nuk ka më rëndësi gjatë ditës, përshka këse i rritët stresi edhe në shumë i që në kohës cofin përshka këse stresi, që është shumë lajmi keq, kështu që kush dë që dënë me majtë, do të me i ditë qëto informata. E më që të matë në dora, i shkaktojmë stresa, do të më mësot? Jo, mësot. Mas kohës mësot kë. Do më thonë, në tërë kohë, në që fëse e mojna pe vëzhlis, nuk e ka shumë problem. Do të me pas kujtes edhe qëtun qitë pjesën e bishtit, përshka këse i bjenë. Si shumë i cës zvaranikve që i kena na, fakt dhe kështë Gosovë kena mujtë mi po. Arsyja pëse i bjenë? Për dy arsyje, një i bjenë që fëse e sulmon një kafsh tjetër, ose e sulmon një gjitar tjetër, kë e lëshon bishtin edhe a i e hanë bishtin faktikisht, kë e shpërtën jetën. Sa është i vogël do të me ungësht dhe ditë, po kur të rritët një mosh, faktikisht mas një vjeti, e man i ka rezervat e ushqimit, i manë në bisht, sa në gjdo të tretë në ditë. Po edhe kjo puna ushqimit varian apet se mundet me ungër, mundet me pas kohë që hanë gjdo ditë. Se hargjën energji ma shumë i vynë edhe hanë ma shumë. Zagonisht në terrarium nuk ka nevoj. Në terrarium ka nevoj shambull gjdo të tretë në ditë. Sa është i vogël kjo që të ngjyrna i ka shumë atë zbeta. Po në qëfë se përësitën për njerëzët cilë nuk mirën veshën ta, është edhe që kjoj problem tjetër që i kanë gjyrat ma zbeta përshka këna infekcionit që i kanë në pjesën e mrençme trupit ose në organet trupit mrençme. Apo në kuptan? Edhe kur t'ju t'zbejnë gjyrat, jënë dy arqio, ose është smut, ose o ka ndronë likurën faktikisht. Likurën a ndronë shpesh? Variant. Variant si mbas nevojës. Variant si mbas dhecis, rritjes, dhe më thonë smundjeve të likurës që mërët me pas në një, se shërimin shumicën e krynë me heqen e likurës. Dhe më thonë indikacion i smundjes apo i gjendjes jo të mishën dhe corë është edhe në gjyra e likurës. Po, ose është edhe një pjesë tjetër që bisht i botë shumë i holë. Dhe më thonë nuk ma në rezerva absolut të ishën bisht. Adin, dhe më thonë me të krejtë komplet i holë botë si që pjesa e fundit bishtit, që ashtu botë edhe kjo pjesa naltë. Më guptan. Kjo pjesa këtu, mësë janë veshtë kjo këtu? E, është interesant. Peqatyjit merë aera. Peqatyjit merë. Faktikisht. Edhe lakështin e ujin faktikisht, edhe ujin e merë peqasaj pjesës. Ujë është një sen shumë rënsi. Në terrarium gjithë qysh du të me qenë ujë. Përveç temperaturat, sanat tjera, apse kjo ka rrasë që njëhen 10 ditë në ujë,
Domethënë merr ujë, mundet me pas raste që edhe njerë dhe detpjen ujë. Gjithçysh do të me pas atë kofën e ujit, po edhe aty do të me pas kujtesë mos me qenë shumë e fillë se mundet me mungull fatën ta. Do që veç edhe një pytje për shumë, a është i rezikshëm kafshim një pytje shumë banale? Absolut, heç. Mund është me vrejt me njerë kamerë që i ndryshën gjyrat. Ta që i ndryshën gjyrat, e zeza varion ma shumë për shkak stresit që i kena kap në ndorë, se s'ka fër që e homojt në bërgurë. Gjyra e stresit, e zeza? Që ta bot, që ta formohet në gjyra e zezë, që vish filloj ka qafa, që ta shengu që une ka pak, edhe pëse për mdoket që ku ka gati me ndru në gjyra. E, që do pikat zeza që ju formohet në kry, këto. I formohet tash konkret trupin. E, spelo pak, spelo më më kapë kështu në përdur për shkak. Për arsye? I ka fejt shumë të mret edhe tash për ndikurën. Sa të pjo problemi. Se që tu më nëshme po një pjesë të ecjes tina. Kjo është Yemen Chameleon. E ka për ardhjen për Yemenit ose Saudi Arabia. Është kogja aktiv. Saj përket që është i gjallë. I rrezikshëm nuk është hiq. Moshën e ka një vjet e gjysë. Ky jeton 4 vjet fatkeqësisht. Karakteristika ka shumë ky. Një prej tyre është durt, që më mundesh me pa. I ka si lloj dy gishtash, që kapët qështu. E gjithashtu e përdor si pjesë të kombëve ose durve ose e përdor edhe bishtin. Që mundet me poshtë tash? A mundet mu vjerë? Mundet. Ka shumë karakteristika njona për ty në janë edhe sytë. Nuk i ka të mvarën sytë. Në mundet sytë që edhe po, duket 180 shkallë mundet me patë njëjtë në kohë. Me një sy mundet me të këshyrë ty, me një tjetërin sy mundet me të këshyrë mu. Gjuhën e ka njona për karakteristika, e ka në gjatësitë komplet trupit. Do me thonë gjuhën po, që dzirët jashtë? Kur gjuhën me hongër ushqimin ose prejnë që e ka, qatë insekt që e ka, e ka, do më thonë, sa e ka trupin qa që mundet, do më thonë që të larkë si mundet me gjujtë prejem. Infekcionet i formohen, si do më thë këtina i formohen që të ngoj, mësë të të së infekcion. Kjo është pjesë e likurës që nuk ju kalë shu. Aden, ajo vjen prej ardhjes, prej kajit vinë, shumita vinë me qatë infekcion. Këta sa e në të vëgjel është shumë problem, do shumë me të mirë mi marë dhe shumë i ka pëndorë se e lëshën zamra, petutës. Qaja është rreziku i parë, i dytë është qaj në qëfëse të vjen me qatë infekcionin e gojës, ajo vrejtë shumë e madhe është, vrejtë në krejt gojën vjen, faktikisht, ose infekcioni syve, syti mshelën bukfalesh, nuk shë, nuk mundet me cilë qështu, i formon do farloj si pushra qështu. Sa e rdu në u shyke? Këtë dhëtë dhëtë dhëtë, dhëtë dhëtë u shqet me kryma, karcela, bashkëpapa, jem ka i folin gjuhën ton. Ton, nuk jem ka i folin gjuhën. Shumë falënderit. Ska përse. Dhe zyrtarisht për tëmë që me qenë si një mësafirë juni apo një këshiltar juni për pjesën e mësafirëve zvaranik që do të kemi. Gjithsesi. Emisionet dashme, besoj që do të na përgatitesh në gjarë për e noj Kena me posë zvaranik tjerë interesant edhe gjorna interesant edhe shumë sene interesant. Shumë falënderit. Më ndjerë qafshë. Mirë po apshë. Falënderojmë Dashin për këshillat apo edhe prezentimin e miqve të tij. Ju premtojmë që Dashi do të na sjellë në emisionet e ardhshme edhe disa shumë miq tjerë nga zvaranikët. Ndërsa tani pasi që jemi në sezonin e verës dhe do dalim më shpesh në peshkim, Vetoni do të na jap disa këshilla rreth peshkimit. Thank you.
Përshëndetje. Sot unë dhe Arti do të prezentojmë peshkimin e gjuces. Peshkimin e gjuces, për ndryshe, ajo është pak më e njoftur për peshkatorët sportiv se sa për peshkatorët rekreativ. Do të mundohemi me ato që ka di, me shpjegu mirë teknikën e peshkimit, e cila përfshin shumë sende që më ardhë deri te suksesi. Sendi numër 1 zakonisht është lokacioni. Sendi numër 2 është ushqimi i mirë. Çka po mënojmë me atë ushqimin? Ushqimi i mirë për me afru peshkun gjuçën. Këtu s'do të bëjmë reklama, ushqime të njoftuna ka shumë. Ne kemi zgjedhë njërin prej tyre i cili nuk ka shumë rëndësi. Me rëndësi është teknika e peshkimit. Për me arrit ato çka po dojmë, mas pari duhet me ditë ushqimin që është me bërë. Sa me lagë, sa me jelonë lagështin, e cila më varet prej shumë sendeve. Si mas pari për kushte atmosferike. Sot e kemi një ditë mjaft me frymë të madhe, që nuk na shkon në favor, për atë arsye edhe ushqimin do ta bëjmë mu për atë situatë. Përgatitja e ushqimit merr pak kohë, unë do t'ja filloj me një herë. Për një peshkim 2-3 orë mjaftojnë 2 kg ushqim, sepse edhe kur të bëhet me ujë, ajo bëhet një masë pak më e madhe, kështu që për 2-3 orë peshkim, ajo na mjafton. Nëse është sot frymë, ushqimin nuk do të lagim ashtu tepër, ato kanë me qenë nianca. Ka shumë edhe disa substanca tjera, të cilat vendosen zakonisht në ushqim, përveç kështu kësaj. Njona për substancave shumë të mira për me transmitu ushqimin deri në fund poshtë, është edhe dheu, i cili është i punu ma prostafat për peshkim, për ushqim, se dheu e ka rëndësinë vetë, edhe shumë a shpejt topi shkon deri në fund. Mirë, po për gjuca jo nuk duhet shumë, vetëm kur janë kohrat ekstreme, frymat e mëdhaja, edhe situatat ndoshta pak nxajshme si janë sot, po prapë do të bëjmë. Kjo procedura e përgatitjes ushqimit është shumë e rëndësishme. Me ditë me dhonë lagështinë taman që duhet, se është ajo edhe përvoja pak e bën vetën. Kemi pak edhe një procedurë mandej për me qenë lagështia kompakte ushqimit. Tash do të vendosim edhe në sit. Shumë kohën tjetër. Si ushqimi mulak të aman sot duhet. Thamë që mjaftojnë 2 kg. Ushqim thatë për peshkim 2 orsh. Sepse për me bo peshk mjaft edhe për me pas peshkun shumë çdo çitje, çdo gjujtje duhet shumë ushqy. Gjuca shkon në masat mëdhaja, shumë peshk, mirë po është peshk që nuk rritet shumë. Masë që kemi përgatit ushqimin, dhe me thonë mirë kompakt, shumë mirë i situn, topi bëhet mirë dhe kur bjen ujë shumë lëtë shka për derdhët. E mandej na, nëse dojmë me bo topin e fort, muj me bo të fort. Nëse dojmë me bo matë but, qitët pak ujë edhe nuk e shtrëngojmë shumë, edhe vetë gjuhet në ujë, edhe i hapët edhe normal peshqit afrohen nga ti. Tash do të fillojmë me fazën tjetër, nëse që kemi bo ushqimin, e përgatitim vendin, ku kemi me peshku. Edhe një sen tjetër, s'ka është me rëndësi të peshkimi i gjuçës, edhe përgjësi të peshkimi, po sidomos të ky peshkim i shpejt që duhet më bëhet, që ajo teknika, duhet shumë me rëndësi me qenë që karika edhe pozita me qenë e mirë. Tu fillu prej kalikës ku ullësh, me bas afer ushqimit, krymat, krejt senet me pas afer vetit. Shkopit, se zakonisht din mundru shkopit pej 3 metrave, 3,5, 4 metrave, gjatësia mi pas krejt afer vetit që për që ato 3 orë zakonisht sa është gara që me qenë njeri sa garusi sa ma efikas. Seni shumë rëndësi është edhe
grepi, gjatësia e nënlidhjes e grepi deri te plumat, edhe plumbat të cilat qiten top. Ne sot do t'i përdorim shkupit gjatësis 3 metra, 3 gjys edhe 4. Ka mund varë në cilën gjatësi gjuca do t'afruat më shumë. Për peshkim të shpejt, është shumë me rëndësi renditja e plumave. Pluma do të mund rëndit kështu për peshkim shpejt. Këto saqmet e vogla, këto kanë një përparësit madhe nëse ndrot me ndru tekniken edhe nëse gjuca nuk punon shumë, ato mandej muj mund gre, me qit ma posh ma nalt, me bo rënditjen e plumave simbas nevojës cilët e kërkon momenti. Mirë po, për peshkim shpejt duhet gjithësysh me sen plumat në grupë kështu. Kur është qështja deri të topa, topa kemi shumë loje. Ato zakonisht duhet me qenë për këtë loj peshkimit 4, 14, 4, 16, 4, 18 deri 1 gram. Të thjeshtësoj ma shumë 0,50, 0,75 edhe 1 gram. Zatojnë mas shpeshti që përdoret. Forma e topës është shumë e rëndësi, sepse në varet kur është frymë, është një loj topës, kur është qetë, është loj tjetër i topës. Zakonisht për frymë përdoren çdo lloj të topa. Këto janë më stabile. Si mas mundësis, prodhuesve të zakonisht italianët janë për këto senet më të mirët. Edhe një sen që ka shumë e rëndësi, cilën na sot dhe kemi mangësi, sepse nuk kemi mujtë me përgaditën dhe nuk ka fillu sezoni garave, ndër është herët, është qështja e krymave. Zakonisht peshkohet me krymat bardhë. Do me thonë bardhë, kujtë shka është me rëndësi, po. Këtu me rëndësi është për peshkim efikas, është shumë me rëndësi krymat, na sot e kemi handicap, nuk kemi krymat e vogël. Për peshkim shpejt gjucës, krymat du të me qenë matë vogël. Për gjys matë vogël se sot këta. Mirë po, nuk i kemi për momentin, edhe do të shkojnë me peshku, si mas sendeve që i kemi afër vetit. Peshkojnë me këta krymat e mdhaj, mundet me pas pak huqje, ma shumë se sot që t'i shqenë që ajo ata krymat e vogël, po duhet me adaptu edhe kushtet dhe sendeve që arët i kemi. Një sen i cili është shumë e rëndësishme këtë peshkim edhe këtë teknikë është sinkronizimi i lëvizjeve. Sinkronizimi i lëvizjeve do me thonë peshku po vjen dorë, hekët peshku, gjuhët në vend atë që kini ushqy e shtim peshku vjetë dhe gjuhin ushqimin peshku tjetër veç vjetë. Edhe që kjo është qaj sinkronizimi edhe qajo shpecia. Gja e gjuhin, peshku e barim ushqimin, peshku vjetë, peshku tjetër është veç në grep. Edhe ajo punohet non stop qaj rutinë. Mirë po, nëse ka huqje, atëre do të me kontrolu krymin me këshyrë a është diçka në regull me to apo jo. Po, ajo nuk është as pak çudi, sepse është masa shumë e madhe peshku të cila mblidhet aty, edhe është normale do njëherë me huqë, muq kap, aja ato e senet normale jo në krejtë. Mirë po, bashkë ajo aftësia e madhe me ditë me dalu, është e bon vetën ajo përvoja e garave, edhe përvoja e këtim bojët të shkimit. Dhe gjuca më varët edhe qëfar madhësi e gjucave vinë afër ushqimit. Nëse vinë ato madhësiat matë më vaja, zakonisht ashtë kemi ma shumë peshku në vogël, ashtë gjucën e vogël, kemi ma prezente, po ndo një herë ka rënjo ajo e mesme. Gjuca nuk është peshë që rritët shumë, mirë po shkon në tufa shumë të mlaja edhe tufa të ndryshme nuk shkon gjithmon në zakonisht përzin kur vinë ato tufa të mlaja aty në gjucave malsis 50-60 gram 73-50-70 gram atere këto gjuca tjera dvogla tikin edhe ajo në bizotron nuk mundet në ik asni ushqim rralë ndo një peshk është më i shpejt në kapjen e ushqimit se sot gjuca. Edhe një sen është një karakteristik
kur peshkohet ajo, e, ajo ka qef gjithmonë me pas një lloj krisme. Që ajo krisma në qinte në sekunde që, së qysh e kemi kërsit, meni herë vjen peshku. Që prap të bojmë njëtin se, qysh e kemi kërsit, meni herë po vjen peshku. E qaj është qaj? Për me ndihmu në ato, në kërsitjen e mirë, në gjujtje, është shumë e rëndësi që shpjegum ma herët, ma parë, kush e kanë dëgju ato me vëmendje, grupimi i pljumave të vogël, sasmeve të vogël, me qenë në grupë. Edhe veç ashtu muj me boat krismën e mirë, e cila e qmenë, thuja se gjuqë. Që edhe sot e përfundum këtë peshkimin e shkurt, që tregum teknikën e peshkimit të shpejt të gjuqës, që për një orë shkurt, unë e orë t'i kemi në zonë mjaft, edhe ka qenë me rëndësi që e kemi qëllu edhe ushimin, edhe kemi qëllu edhe tapat, edhe grepin, kështu që kemi qenë knasëm, sot ka qenë mirë, po artë. Ju preferojmë edhe tjerve që dojmë me bo kësi peshkimi, vetëm në t'i përcjelin këto sende që i kemi bona, edhe sigurisht që kanë me qenë knasëm, qëllofshit. Dhe për fund të këti emisioni, do të prezentojmë prap një plumbajtës, me ne do tjetë Mustaf Bahulli, i cili do të na prezentoj postierat, do më thonë, në Prishtinë. Dhe kjo do tjetë fundi këti emisioni dhe ju falenderojmë për vëmendin e juaj. Fatmir, mirë se erdhët në emision, dhe mësafiri i Radhës është edhe plumi postier. Deshta për shikus tonë me nga shpjegu standardet apo karakteristikat e një plumi postier. Mirë dita dhe mirë se vini. Kjo është plumi postier. Pikë së pari, shëqohet shëndetit tina. Këtu, shëqoni këtu, duhet të ketë kësi ngjyre. Kjo ngjyra rozë. Për ngjyra rozë, duhet të ketë muskuj. Shëqoni si ka muskuj. Edhe karakteristikat kryesore tina janë kraht duhet t'i ketë jakështu të gjatë me këto ndërprejet të shqoni këto vrimat që kanë në mes krave hapsirat boshe ato janë aerodinamika aeri dëpërton e përton malet dhe plumi fiton shpesin më të madhe ata plumba që kanë kësindari këto edhe kraht më të hollë janë shumë pluma më të shpejt edhe rezistojnë shpesis më shumë edhe nuk lodhen gjatësia, nuk lodhen gjatë gorave, gjatë lëtërimit. Kështë standard dhe jo? Jo, nuk kanë gjatësi standard, po preferohen plumat ma të vogël, jenë për plumat ma të për gora gjata, kështë që edhe karakteristikë e ty në është syri. Syri është shumë me rëndësi. Syri, kemi disa lojë njyra syve. Mirë po, syni duhet të ketë kjo bebza mrana e zeza që është. Duhet të jetë sa ma e madhe dhe sa ma e pasër. Musë të ketë ndërprerje. Disa janë me ndërprerje, ato të cilat janë me ndërprerje janë plumat ma doptin. Nuk janë preferushëm për basë, si do mos. Përveç krave edhe syre që spjegum për karakteristikat e plumit, është karakteristik edhe ashti i plumit. Këtu, ashti i plumit, është në këtë pjesë duhet të jetë sa ma i afër trupit, kocka e këtuit, afër duhet të jetë sa që vetëm azgisht në mësë me nëzonë. Ata pluma janë ma rezistent. Ata qëndrojnë ma gjatë fiturimet dhe janë ma preferurëm për plumbajsë. Na atu i shqyqojmë disa pluma në karakteristikat ku neve nga përshtatën. Në lukë to që kanë karakteristikat kërësore të një plumi postjerë? Po, disa për e tyne. Disa për e tyneve. Ku dalojnë këta midis plumave tja? Dalojnë për ngjyrës? Ngjyrat i kanë gjithë një, ngjyrën nuk dalojnë për ngjyrat, kemi shumë lojnë ngjyrash. Mirë po që ka veti për shamëll, që tu, ja këtu për shamëll, na, është këtu prej këti ashtet tu. Dheri këtu duhet të jetë sa ma ingusht vendi, ku sa që menzihin gishti. Kjo këtu? Që këtu, shqyqoni këtu, apëshe që prej këtu, apëshe, nuk është të gjithë plumat kështu, të disa është ma gjanë. Dhe më thonë, janë disa sene të plumat që i dalojnë anë atë cilë është sportis ma i mirë, sikur
Po. Dhe më dhe njëra prej karakteristikave të tyre. Po. Ti mi tregove disa emërtime tënve të plumave postia. Cilat janë ato emërtime dhe pse dalojmë i disë tyre? Shqoni, na emërtime të tyre i qojmë gjuhën turke, ashtu e që shë kena trashegue. Po mirë, po na tasht shoqatat gjithë Kosovës kena organizu që emnat me obo në gjuhën Shqipe. Sepse në Gjakovë për shembull thirrën në tjetër emën, në Pej në tjetër emën, po duhet tjetër emën. Për shembull në Gjakovë kanë rrosa autoktone Çahbusan, Morov ose Pikalosh nëpër Pejsan, e tunan Klena, ka Prizreni, ka Prishtina i thirrën gjuhën turke më shumë. Për shembull kjo ngjyrë, gjuhën turke na e thirrën Mavli Park. Mavli Park. Do të thonë ngjyrë bojhire. Ngjyrë me pika është Mavli Park, do të thonë i hint me pika. Po. Ngjyrën gjuhën turke kemi ja këtu për shembull. Ky hinti i thonë Mavr. Ai hint është, apëshën si sërpikt, i thëjmë njazi mavër, në gjuhën turke. Po ai si në gjurë kuqe? Ai është pal, i thëjmë, palosh. Po. E tash na... Soj është i përvapën plumi postjer në Kosovë? Në Kosovë... Edhe kur ja ka fillu? Në Kosovë plumi postjer është si rase re, nuk ja ka fillu mëti. Pe viteve të rreta kam fillu me majtë, po mirë po nuk kanë garu. Pas luptës, për herë të parë kemi qelë shoqatën edhe jemi t'y garu. Sa antara? Na jemi 30 antarë, garojna pe Greqisë. Garën e fundit, vitin e kalumë, kemi pasë në kufi Greqi me Turqi ku kufizohet. Ate kemi shumë. Cilat janë për shembull sistemi garës këtu, sa janë vit mohën? Na kemi 10 gara në vit. Edhe kemi transportin, vinë kamioni, apostrofat prej Maqedonisë ku është i mbaru me kafeza për me hongëru, për me pi, ku të ma të më thojnë në shtunë nisëm, në dilën shonë, do të shonë 5-6 km, u thojnë, është kamione ekstra i mbaru për ta. Në mund do të kemi edhe, edhe na i mo, ta na i garojna i kemi ordë, aty një plumav që i nisëm, ja umënojmë gomat, kur të vinë me ato goma i kemi ordë, ku mblëmbohen ordë, edhe të regon minutin, sekundin, orën, kur ka arrit plumi. Qëllë është ushqimi karakteristik për plumat postjer? Na të të tregojmë tash ushqime, ka shumë loj ushqime, ku vinë për Belgjikës, loj ushqimet. Do t'jo prezentojna ma vonë. A kishë mujtë me futë mrena me shiku konditat e etesës e një plumë? Po. Në fatë me tash gjindëm, mrena një kotecë, apo qymezi, si i thuni jo. Sa është kërën turke, po kotecë. Është më popularizume. Cilat janë standardet e ndërtimit e një kotecë për pluma në përgjësim duke? Për një plumbajs që i cili do me kultivu pluma, do me bo një kotecë, së pare duhet kotecën të bëj ka lindja, të këthejet ka lindja. Arsuja përshka djelit, edhe lypin djel me pasë. Numër 1, numër 2 duhet me mu qu prej tokës për shkak lakshtis, mos me pas lakshti vllak, shiqoni që është të qunë këtë. Duhet me qu. Po, streti, duhet me pas ventilimin, shiqoni. Tu, që që kemë në këtë koridorin, edhe ku kemë ventilimin nalt, ku i kemë ogjakat. E gjithë plori ka lën nalt, shkon nalt. Nuk ka fare plon, nuk jetë ploni këtu. Edhe, tjetër. Seksioni ku jetojnë. Tu është seksioni ku jetojnë, pluma. Shiqoni, tu e kemi gurë. Tu e kemi këto plastikat ku... Pse është ngrit kjo për me tu? Është ngrit për shkak glasave që i bojnë, mos më shkel, për shkak ushqime që ojnë, mos më shkele për glasa, mos më plumat dhe a i bjen poshtë. Këto edhe nuk shkel. Kjo është për ushqime? Kjo është ushqimorja, ku i qeshim ushqim të, kjo është për me pi uj. Shqo, këtu tashti kemi këto pastrojnë kafezat, i në gjerëm këto. E pastrojmë kafezën, e kthejmë prapën vend. Këtu është një ndarje e kafezit, kur garojnë ana e stimulojnë moshtën me femën, e gjysën e kafazit e me moshtën e gjysën femën, kur vinë, ana e qilën bohën bashkë. Pse ndohën? Për ndohën, për me stimulu, me ardhaj ma shpetu shpia, me stimulu. Do më thonë, të garimi, sa ishim të garimi, kur shënë ma shpetë, moshkujt apo femën? Nuk më i mirë thonë, kur që ndodhë që në moshkë, ndodhë që femnat, kur nuk është njëjtë. Kjo pjesa drunit, këto shka është? Kjo është, këto i bojnë vezet, kjo është e gipsit. E gipsit është. Sa gjatë qelja një vezet të plumit postjerë? 17 vezet gjatë. Sa herën vjetë bojnë?
Po na tash ta mvarë për aty në plumat. Mirë na marëm ma shumë zëjq. Mirë po kur t'i bojnë vot, i qesëm në tjetër, të tjerë të pluma i rridhen. Aha, dhe vëllëm loj tjetër i plumave, jo post tjerë. Mënë me konë, po na, për shambull, nëse e kom post tjerë dopt, vot e këtina i gjuj, vot e ati të mirë t'ja që së këtina, që prapë kjo e bënë për zëdëqë. Për një periud shkurt, ma i ma shumë zëj. Si daloni vesë, dhe më tonë që është e mirë e keqë, apo jo, në basë prindve. Bisedu me dhe për ushqimin, mund në të regoni qëli është loje ushqimi që përdorni? Kemi shumë loje të ushqimit të cilat na vinë prej Belgjikës këtu. Edhe janë Sport Plus, Champion Plus, Energy Plus. Me qka, bazë i qkafit është ajo, me qka bohat? Prej binve naturale. Binve naturale. Po, e farave. Fatmir, do më dojnë nga të regove që ke edhe një kutec tjetër apo një qymes tjetër kras atin aty që përmbojqin për garim. Ashtu. Qëka është roli i këtine? Deri parëzit kemë të kutecat e plumave garus, me cilë pluma garojna. Ta është kemë arë të plumat prodhus. Urnane, shane. Këtu i kemë plumat prodhus. Këta plumat prodhus, këta në këllëshonë mërana fare, vetë në jashtë në këllëshonë fare, vetë mërana rinë. Edhe shiqoni zoj. Ky sa është i vjetër? Ky është 10 ditë sikon. Një afsh. Po pse këta ti pse përzgjidhen për mi rrit plumat? A këta janë më dot, këta janë veç për mu për rrit. Këta pluma. Jo, ta pluma janë pluma të bosh. Pluma të madh mirë, me zojt të tyne i ushtrojmë edhe bëjmë gara. Po. Me çka ushqen? Ushqen me ushqim tjetër apo me? Po, kanë, jo, kanë ushqim special garusht edhe ushqim e bazës është tjetër. Ushqim i bazës që është? Nuk e di e pat, është baza plus. Baza plus është... Baza plus është ushqimi që ushqim i bazës. Me pasu me minerale... Po, po. Por edhe gjatë bisedhe më tërgove që një plumë post tjerë ka rritë një qmim shumë të natë. Po. Dhe më në kushtoj një asë shumë. Në Belgjik kam vleftë te për të mbave. Është plumi më i shtrajt që është shit në Belgjikë është 250.400 euro. E keni në, edhe në internet e keni në pipa. Atje 50.000, 100.000, 130.000 shkojnë plumat në internet, mundi nëse zbesoni mundi me shqiun në internet i keni në pipa dhe jeni kush është interesuar më dhe shqeçmimet. Por atje kanë gora me 1 milion dollarë kanë një gorë. Edhe atje në... Edhe pjesa Aziz njifet si një pjesë interesante garimit të plumave postier. Po, mirë, po baza e gjithë plumbave është Belgjika është. Hambari i plumave postier është Belgjika e Holanda. A keni kontakt me federatën botërore? Po, po, po. Na kena apliku tashtë në Hungari, ishëm në ekspozit, edhe kemi apliku në 2015 do të nga pranoj neve si federatë e Kosovës, e plumbajzve të Kosovës. Do të më përgjithi jo dhe që postierave? Po, në bëhat fjalla për postiera, po na do të shkojmë si përgjithi mirë, po fjalla bëhat për postiera. Edhe na kam premtu që në 2015 do të nga pranojnë, na kena bo kërkesën, kemi apliku. Kemi drejt garim? Po, na garim kemi mas 2015. Mas i pranohen 2015, atër do të pranohen, do të shkojnë në nëre për olimpiada, do të morën pjesë edhe na. Ku e shifni, do më thonë, rritjen e postiera dhe në tarnën e Kosovës, a do të zhvillohet, a do të ketë nevoj për një përkrajin, specionale ajo? Kosova ka nevoj për një përkraje, edhe është, ka zhvillohet shumë antarë janë bo, se shumë njerës që jetojnë në për Anglinë, për Gjermaninë, për Belgjikë, kanë fshqit e vetë, i kanë pa qëfar pluma në banjë, dhe ata tashtë pe atjetë kanë pru plumat familjarëve dhe vetë kanë këthy disa dhe kanë isë me kultivu këtë rasë plumave, ku për para nuk o kultivu, se kjo është rasa më mirë që ka falë dhe natyra, po është plumi maj meqëm, maj fort, që i din me orë 1.500 km. Kështu që Poritët numëri i antarëve 3. Ju dëshirojmë suksese dhe shpresojmë në ftesën e juj ku të bëndë një gorë në Kosovë.